po vjen edhe motra mas meje, ku duke ardh mas meje, e kap plumbi në shtëpi. 7 mars, në mëngjesin heshtëm të 5 marsit, që ishëm duke fjetur, zhurma të tankave në zgjuan nga gjume. Kur u zgjova, shkova të knana, e cila ishë zgjuma heret, dhe më pëmë thëtë si shka me rridu dru besarta. Po. Pas me e po vjena dhe aja, dhe pishov babushin në bërë, dhe po afrona babush, thash, qka është gjithë kjo zhur, qka janë tha zhur me e tanka, po asgjës, nuk është, nuk janë të artë të këna, janë të shku të një lagje lushtaka të afer neve. Kështu i tha nanës, mere besartën dhe hini mrena. Pa. Kështu që vazhdoj periudhja të tjetër. Kjo është me datën 5 mars, po e sfigoni. Po, me ngjesin e 5 mars. Ju keni shkruar para disa dite në Facebook edhe një status për datën 22 janar. Si e kujton ju këtë kohë? 22 janari, ishte muaj i Ramazan, në më thanë, muaj i që agjeron gjithë muslimanët. Ashtu dhe familja ime ishte në agjerim, dhe familja ime, disa që ishte në agjerim, janë zgjuën, kotë të syfyrit, pas kanë përfundu syfyrin, ata kanë shku në përdhomat vejta, dhe nëna ime ka pat kohën e magjës atëherë. Aja kishtë mbetur posh në dhomën e ndajës, ose kuzhinë, me tri motrat tjera, dhe unë e isha flajton. Kër u zgjova, pindi zhurëm, po me dërtit me ndova si ndo një dridhje tokës, pasi që ndodhë të ka një. Dhe nuk më lanë me dalë jash, jo së nga kanë rëthu edhe pëngjit nga të babushin dhomë naltë, që ishte me Selvejtan, motrën e madhe, edhe pëmë thetë babushi shko bësartë në dhomë gjyshës. Edhe po vjen edhe motra mas meje, ku duke ardhë mas meje, e kap plumbi në shpinë. Me 22 janar? Me 22 janar. Po. Kam vetur e plagosur? Kam vetur e plagosur motra ime Selveqja dhe Iliriana, që i ka rifatit e madhja. Pikrësht atë dit? Pikrësht atë dit. Dhe pastaj, qëfar ndodhi? Po pas gjithë atyre luftimeve që bëjke babushi dhe baba Shaban që ishte në odë me një patë ti. Gjyshi juaj, po. Po, gjyshi im. Po. Erdhë e panë forcat sërbës nuk po munden me bazë gjë dhe fillun të të tërhiqen. Janë tërhiqen. Pra ka qenë beteja parë cila është fitu. Beteja e dytë. E dytë, po. Qëfar ka ndodhur pastaj me motra tua? Si janë trajtuar ato në shtëpi janë trajtuar? Ndimin e parë kanë marrë në shtëpi, ndërsa ndime pastaj janë mjeku të këhala në polacë aty. Por nuk ka pasur mundësi që të shkojnë ndë një spital të ofërt aty të bëjnë trajtim mjekësor? Jo, pasi që kemi ka ardhë mjeku në shtëpi.